Macja më e vjetur në botë ngorthë moshën 33 vjeç. Macja e racës Magi, që konsiderohet si macja më e vjetur në botë, ka ngordhur në moshën 33 vjeç. Ajo quhet shpesh si Breshka me gëzov për shkak të jetëgjatësisë së saj. E lindur në vitin 1991, Rosi ishte mbajtësja zyrtare e titullit maceve më e vjetër në botë, duke lënë këtë titull një mace tjetër nga Kent, e lindur në vitin 1995. Rosi mbushi 33 vjeç në 1 qershor të këtij viti dhe ndroi jetë në moshën ekuivalente 152 në vite njerëzore. Lila, e cila adoptoi Rosin kur ajo ishte vetëm një kotele, shprehet se i mungon shumë macja e saj. Më mungon shumë. Ajo nuk ishte shumë mirë dhe një ditë, sa po hyri në koridorin e shtëpisë, u shtri dhe ndroi jetë. Kisha shumë kujtime dhe jam mirënjohëse që kemi kaluar kohë të dyja së bashku, ka thënë ajo.